Analisti britanik James Carr Lindsay, profesor në London School of Economics, tha se mënyra më pak e dhimbshme për Kosovën që të arrijë një marrëveshje me Serbinë është themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Alternativa sipas tij do të ishte ndryshimi i kufive etnik. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, Carr Lindsay hodhi ndër kaq dyshime që propozimi evropian për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi është rruga e durë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dy vendeve. Ai ka thënë se nuk mendon që është një plan i mirë dhe mjaftueshëm ambicioz, pasi vendet do të hasin shumë shpejt probleme duke argumentuar se pala tjetër nuk po bën atë që pritej. Analisti britanik mendon se duhet një marrëveshje përfundimtare që Serbia të njohë Kosovën, dhe sipas tij, plani franco-gjerman është thjesht një lekoplas në thelbin e problemit. Carr Lindsay thotë se asociacioni është gjëja e durë që duhet bërë, pra forma më pak e dhimbshme që Serbia të shkojë drejt njohjes së Kosovës. Kundërshtimet e kurdit për asociacionin ai konsideron zvarritse dhe në fund, nëse asociacioni nuk bëhet kryeministri kosovar, është ai që do duket më keq në sytë e ndërkombëtarëve.